Nuk kam treguar anën time të historisë, deklaron Beatrix Ramosaj. Këngëtarja Beatrix Ramosaj është gjithmonë aktive në rrjetet sociale. Së fundmi ajo ka shkruar një pyetje për të cilën ndjekësit e kanë kuptuar si një thumë ndaj Donaldit. Ajo shkruan: Sa prej jush ka shpëtuar reputacionin e të tjerëve duke mbos treguar anën tuaj të historisë? Dhe më tej, po vetë një përgjigje. A ti jashtë duke shpëtuar jetë? Këtë deklarat ndjekësit e kanë lidhur me historinë që Beatrix jetoi brenda shtëpisë së Big Brother VIP me aktorin e humorit Donald Veshaj, ku çifti u nda vetëm 24 orë pas përfundimit të programit dhe nuk u sqarua asnjëherë pse. Kujtojmë se në netët e klipit shqiptar ku Beatrix u shpall fituese, për herë të parë ajo u pyet për bashkimin e çiftit Bora Donald, për të cilën tha se i vjen mirë për dyshen. Got issues in my head, I like you in my bed, but you keep